ose dollar për Chris LaCivita dhe ekipin e tij të fushatimit. Një parti opozitare, e cila ka 12 vite në opozitë, si le ta themi justifikon këto para të derdhura vetëm për një kontratë? Dhe e dyta, a ia vlejti kjo pagesë për Chris LaCivita? Së pari, ju dhe çdo shqiptar mësuat dje se shifra e paguar ishte 14 herë më e vogël nga ajo që shpalli Edi Rama dhe makineria e tij mashtrimit. Në rast se shkoni në mars të këtij viti, do të gjeni shifrat 22 milion e me radhë e me radhë. Dhe ju e patë dhe shqiptarët e panë se kjo shifër ishte jo 10, por 15 herë më e ulët. 15 herë. Pra, tullumbacja e skandalit të tyre u çfry dhe atyre u ngeli mashtrimi në dorë. Mashtrimi në dorë. Kjo ekipi i LaCivita, pa diskutim ekipi më serioz i botës, me eksperiencën më të jashtëzakonshme, më të jashtëzakonshme. Por dhe bëri më të mirën e mundshme. Dha një ndihmë jashtëzakonisht të çmuar. Organizoi një fushatë që shqiptarët se kishin parë kurrë më parë. Kurrë më parë. Por ekipi i tyre nuk ishte përgjegjës për diktaturën autoritare të vendosur në Shqipëri nga Edi Rama. Jo. Me që jam këtu dhe më bën këtë pyetje, unë shtoj disa pyetje, jo për ju vetëm, për çdo qytetar shqiptar. Cili do ishte rezultati i zgjedhjeve të 11 majit, në rast se në kundërshtim flagrant me parimet ndërkombëtare të demokracisë dhe pluralizmit, Edi Rama nuk do të arrestonte në vitin elektoral dhe të ndiqte penalisht liderët e tre partive kryesore opozitare? Cili do ishte rezultati i zgjedhjeve të 11 majit në qoftë se Edi Rama, duke shkelur 4530 herë ligjin e vendit, nuk do organizonte 4530 evente, siç thonë raportet ndërkombëtare, për të ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve? Cili do ishte rezultati i zgjedhjeve të 11 majit në rast se Edi Rama nuk do të përdorte të gjitha rezervat, burimet e qeverisë në fushatë elektorale, duke krijuar, duke shkelmuar parimin më themelor të zgjedhjeve, parimin e barazisë, duke krijuar një fushë krejt të pabarabartë? Cili do ishte rezultati i zgjedhjeve 11 maj në rast se Edi Rama pikërisht duke shkel këtë parim, nuk do shpërndante për çdo pensionist 100 euro? Më thoni pak. Cili do ishte? Rezultati i zgjedhjeve të 11 majit, në qoftë se Edi Rama nuk do shpërndante 200 milionë euro për fermerët kundrejt vetëm 32 milionë euro që shpërndahen në vitin e zakonshëm. Cili do ishte rezultati i zgjedhjeve të 11 majit në qoftë se nuk do faleshin 200 milionë gjoba dhe kamata? Cili do ishte rezultati i zgjedhjeve të 11 majit në qoftë se nuk do jipeshin qindra dhe dhjetra mijëra leje ndërtimi, leje legalizimi dhe leje të tjera? Cili do ishte rezultati i zgjedhjeve të 11 majit në qoftë se nuk do të bëheshin mbi 10.000 punësime të përkohshme për qëllime elektorale? Cili do ishte? Çdo qytetar të pyes veten. Rezultati i zgjedhjeve të 11 majit në qoftë se nuk do jipeshin licenca për të mbjellë kanabis në 200 në 28.000 hektar në mbarë vendin kundrejt kundrejt 200 hektarëve që lejon ligji. Cili do ishte rezultati i zgjedhjeve në qoftë se kartelet e drogës të Suel Çelës, Fatmir Topinit, të Bajrëve e të tjerëve me radhë në mbarë Shqipëri nuk do nxjerrin hanxharët e krimit dhe milionat e eurove të krimit për të për të për të rrëmbyer vota. Aq sa Michael Gahler deklaroi në Parlamentin Evropian se në Shqipëri krimi i organizuar nuk lejon rotacionin. Cili do ishte rezultati i zgjedhjeve të 11 majit në qoftë se 90% të mediave nuk do të këndonin melodinë e qeverisë dhe dhe artikujt, më falni, editorialet dhe lajmet nuk do të dyshtonin me qeverinë. Ja pra, ja pra. Janë të gjitha këto që si vitatim i konstatoi i pa me sy, por këto s'janë asnjë të La Civitas. Janë të gjitha të raporteve ndërkombëtare të vëzhguesve zgjedhjeve, cilë konkluduan se Shqipëri duhet të ndahet partia nga shteti. Imagjino tani. Do më thënë, në Shqipëri, partia dhe shteti janë një, nuk ka zgjedhje, ka farsë. Prandaj, beteja vazhdon. Kjo është një betejë në vazhdim. Ka patur një zotim solemn toni, do të mbrojmë votën. Dhe ne kemi mbrojt votën. Në mënyrën tonë. Ne nuk kemi guerila, dhe nuk e mbrojmë me armë, por ne kemi, ne një parti demokratike, metodat paqësore, por ato, por ato, ata avoketrit e narkoshtetit e kyçën gojën. Nuk flasin dot më. As për standarde, as për kështu, as për ashtu. Zgjedhje kompetitive shkruaj aty. Po, e di ç'do të kompetitive dashur qytetar? Do të thotë që ka pas shumë kandidatura. Sepse pluralizmi në diktaturat autokratike, sepse diktatura autokratike e pranon pluralizmin, por e shtyp pluralizmin. Kjo është e gjithë ndaj dhe në këtë rast shpreh falënderimin tim Qeverisë së Shteteve të Bashkuara që nuk e uroi Edi Ramën mbasi zgjedhjet, fitorja e tij është kallp, zgjedhjet e tij, zgjedhjet nuk ishin të lira dhe të ndershme. U përket qytetarëve tani të flasin, absolutisht Kam besim më të pakufishëm se shqiptarët do të flasin. Dhe një pyetje tjetër, po ditën e djeshme.